Situata ditën e sotme paraqitet shumë e vështirë në të gjithë Shkodrën. Kemi një rritje të siprëfaqjes së përmbytur me ujë në të gjitha njësitë administrative, edhe në qytetin e Shkodrës. Tashmë harta përmbytjeve është rrit, duke vënë edhe më shumë në rrezik jetën e njerëzve, gjë së gjallë sigurinë, edhe aspektet e jetës normale të detyrueshme për të siguruar për banorët e Shkodrës. Ne jemi aktualisht në zonën e livadheve, në lagjet numër 1 dhe numër 2, këtu jemi në lagjet numër 2, por do të lëvizim gjatë gjithë ditës sot në një mbështetje që po japim të gjithë banorve për asistencën që ata kanë si pas nevojës. Kemi bërë të mundur evakuimin e disa familjeve që kanë pas ujë që natën mram, kemi punu me forcat zjarfikse në qytetin e Shkodrës, po dhe në zonën e livadheve për të zhvendosur ujë, edhe në biznese. Aktualisht po transportojmë thas nga dajqi për të shquar në bërdicë për të ruajtur ato biznesi që janë të rrezikuara sipas një kërkese që kemi pasur atje. Janë disa grupe të operativitetit që punojnë në terren. Kemi bashkëpunuar me forcat e ushtrisë, të cilat kanë dislokuar sipas një kërkese natën mbrëm, forcat të shtuara për qytetin, për dajqin, për rrethinat, dhe kemi punuar në bashkërendim për të ndihmuar njerëzit kur kanë pas nevojë, qoftë për evakuimin, qoftë për shpërndarjen e ujit dhe për shpërndarjen e ushqimeve. Do të vazhdojmë punojmë gjithë natën dhe gjithë ditën e sotshme, për të qëndruar afër dhe për të zbut sa të jetë mundur situatën e vështirë. Kemi siguruar furnizimin me ujë. Deri më tani po shpërndajmë në këtë zonë, por do të vazhdojmë shpërndarjen gjatë gjithë ditës deri kur të erret, në mënyrë që të sigurojmë e para furnizimin me ujë të pijshëm dhe për familjet më ekstremisht në nevojë të shpërndajmë ushqimet. Nga ana tjetër të sigurojmë dhe të bëjmë të mundur që ato që janë të strehuara në godinat e Bashkisë Shkodër të kenë ushqimin dhe mbështetjen e domosdoshme. Në këtë fundjavë presim që kemi një sasi koncentrat e cila do shkojë për 4 fshatra, 3-4 fshatra të dajqit të cilat nuk kanë marrë akoma dhe pretendojmë që në fillim të javës të kemi një sasi tjetër për të furnizuar ato zona edhe këtë zonë që nuk është furnizuar me koncentrat dhe për cilën kjo do të ishte një ndim. Kam një apel për të gjithë që na dëgjojnë përmes televizionit dhe medias në emrin e të gjithëve. Ne, Bashkia e Shkodrës, popullësia e Shkodrës, zonat e përmbytura, kanë nevojë më shumë se kurrë për një mbështetje të domosdoshme që lidhet në aspektin ekonomik, sigurisë së jetës, gatishmërisë 24 orë për të mos pritur alarmin, por për të vepruar përpara, para lajmërimit në kohë nëse ose do të ketë situatë më të rënduar në mënyrë që të veprojmë më përpara për evakuimin dhe të sigurojmë atë që është domosdoshme, koncentrati për gjën e gjallë dhe sigurinë, qoftë rrugëve, të monitorimit dhe të sigurisë së argjinaturave, monitorimin e tyre. Kam komunikuar sot me prefektin e qarkut të Shkodrës, kam raportuar për situatën, ndërkohë ishim në operacione dhe ka qenë, nuk kam pasur ndonjë komunikim tjetër. Kam komunikuar me presidentin e Republikës së Shqipërisë për të raportuar mbi situatën. Ne vazhdojmë në operacion të përditshëm dhe të çdokohshëm në territor dhe kuptohet që koha nuk është e mjaftueshme për gjithë nevojën që popullësia ka. Apeli im është për të gjitha strukturat për të bërë atë që është domosdoshme për ta bërë. Ne jemi në një situatë emergjence dhe shpallja emergjence civile. Është përgjithësi, domosdoshmëri, është nevojë, është siguri, është garanci për të siguruar që edhe kur të kalojë kjo situatë, të gjendemi të gjithë banorëve ashtu sikur se i takon një shteti për të përgjigjur popullsisë, qytetarëve, familjeve, grave dhe burrave e fëmijëve që janë në zonat e përmbytura. Falenderojmë Bashkinë Shkodër, në veçantë kryetaren që na u gjen pranë në këtë situatë të vështirë. I bëjmë thirrje shtetit përmes prefekturës Shkodër që të mos vazhdoj të bëj vazhdimisht kundërapetalin me kryetaren e bashkisë, por të bashkërendoj punët për të na ardhur në ndihmë, pasi situata është shumë emergjente, siç po e shihni vesh, shtëpitë kemi të rrethuara nga uji dhe situata vjen në përkeqësim. Faleminderit.